Si që ka për tradit, edhe këtë puntat në diell plasan debatet në studio. Teksa po diskutoi për paraqykimet me shkuj femra për këtë të fundit, Ronaldo Sharka u shpreh se viktimizohen shumë. Si për krasim, Ronaldo tha se vajzat e sot me të rriteve sociale bëjnë deklarata të ndryshme, për të tërhequr vëmendjen e më pas viktimizohen. I indinjuar gazetari kërkoi që të flitet më shumë për gratë që vërtet vuajnë duke punuar, e jo për vajzat e rriteve sociale të cilat nga një krah viktimizohen, e nga krahu tjetër marrin 200.000 euro për postim.